Ulkthyem përsëri në studio. Sa larg do shkoj opozita e Zotit Berisha? Duhet ndalem njëherë te kjo që ka ndodhur ditën e sotme në sallën e kuvendit. Zoti Beqir, dua një koment nga ju për të vjuar me Leonardin, do ndalemi gjithësisht, do analizojmë të gjitha këndvështrimet. Si e keni parë këtë shpërthim ditën e sotme, jo vetëm të Zotit Noka, por edhe të Zotit Bardhi? Po, jo, në fakt, kemi të bëjmë me persona që janë hall të madh, janë hall koke, sepse janë të bindur që pas Berishës do vi dhe Noka. Në qa kuptimi? Do vi Noka, sepse Noka ka bërë korupcion të lartë. Duke problem me drejtësinë, po thonë. E ka problem të rëndë shumë. Pas pak ditësh do të gjoni se qa do të tëlcasin spak për Nokën. E edhe pra tjetë e Gjiri Lalzit, me ato vilat atje, me pastrimin e dukshëm të parave që ka bërë, parave të pistat shumë ta. Por Noka ka dhe problemet tjera, i është nga më besnikët e Berishës edhe ka arsye tjetë, do më thënë, nga më besnikët e tia. E bëri ministrët brendshëm, që nuk vlen as për debutet, dhe për e shikojmë vetë, do më thënë, se qa skandali përbënë vetë vete. Po e bëri sepse realisht janë të një linje, janë të dy të Beogradit. Mua më vjen keq që e themi gjatë tillë, se duket si teori konspirative, por Flamur Noka e quan se shqiptarët nuk e din, edhe shqiptarët, do më thënë, kam fletur gjumë gjatë gjithë kësaj periude, dhe nuk e din nipi i kujtesht. Generali më famë keq që mori pension nga Udba e Jugoslave, nga Kuksi, e ka nip Flamur Nokën, dhe aji nuk ndajesh ka që kolaj, nuk delden pension pa patur pasardhës këtu. Berishën po e po, por donë të dhe edhe në gjiri familjes vetaj. Kështu që janë njerës në halë të madhë, edhe janë të bindur 1% që Berisha do të heqë kemë në zvarë edhe do marri zvarë pjotë tjerë. Ose shikojmë Gazmend Bardhin, i cili nga një anë, do më dhe ne konsideroj, si gjithë shqiptarët e tjerë luftë civile atë e që bëri Berisha kundër partiz vetë, duke u vrarë me njeri tjetrin, me varera e me shqepare, me anxare, me kosare, edhe nga nga tjetër pasaj vete dhe vajte ju lëpi. Po pse i lëpijet? Po i lëpijet sepse jo vetëm për një kock deputeti, po problemi është që defterët janë hapur të gjitha tashme, dhe cili do që e ka ngyer gishtin në pasurit publike, në pasurit e shqiptarve, kushdo që ka bërë korupcion, kushdo që ka bërë krimet tjera të organizuara, do të uvi radha dhe po uvi në radha. Pra, pa ndëshkushmëria vdik njëre për gjithmonë në këtë vend, dhe deri sa ajo vdik, tashme çështja është që gjithkush është mirë që ta ndihmoj këtë proces edhe të pendohet për çka ka bërë, me qëllim që tërheqja të jetë në kohën e duhur. Mirë, avokat, për janë disa po, që edhe për të tërhiqen e kuptojnë edhe vetë që... Një pyetje për të kaluar pas edhe te... Po, për të kaluar pas edhe te kolegu Karaj. Ja ta mbaroj këtë, po, se e mbylla. Sa larg mund të shkoj kjo opozit? Pra, mund të kemi ndoshta gjeste të tilla edhe më të agravuara, apo nuk është momenti, nuk e shikoni? Po jo, morë, nuk është problemi, por do një ta mbarojnë, ja ta mbyllja me Bardhi. Po. Kështu që Bardhi është i bindur 1% që një situatë e luftës kundër krimit nuk do të nxjerrë pa përgjegjësi, atë se është bashkëpunëtor, është organizator, është frymëzuesi i vrasjes së Pieri Gjuvanit. Kështu që nuk është puna që të dënohet vetëm ekzekutori. Ekzekutori është në burg me të vërtetë, po kush e frymëzoi, kush e nxiti, kush e futi në atë, kush e bëri realisht atë vrasje, se vrasja nuk bëhet kështu në ditë me diell, edhe se mu tek. Kështu që kanë fjalën që opozita faktikisht nuk është opozita, sepse janë disa kokra, ju e shikoni që shumica e deputetëve janë distancuar, pavarësisht që janë deputet të kryetarit të partisë, populli është distancuar totalisht, sepse po e shikojmë tani atje te dritarja e shtëpisë
të Berishës, do më thënë, vazhdon ai Sali Babaj me vetëm 40 hajduce tjetër, nuk vete njëri atje, e ka bojkotuar populli, e ka bërë mirë, sepse populli është me spakun, populli është me gjukatat, e posaçme, populli është me drejtsin, populli i ka vuajtur këto, si është vjedhur, është grabitur, në një shkallë të jashtëzakonshme. Dhe në këtë anë, do më thënë, populli është i bindur që edhe shumicën, edhe të politikës, e të politikanëve, të gjitha krave, i ka me vete, se të tërë janë në luftë kundër krimit dhe kriminalitetit. Janë të pakta ata që e kanë gjyrë gishtin edhe tani ben avokat të Berishës apo avokat të Nokës e tjera me radhë, si në asnjë vend të botës, që kur ndodhi fenomene të tilla, që dikush merret e vihet në bankën e të akuzuarve, gjithë populli, gjithë tjerët ndihmojnë procesin, po të keni material plus e japin, por nuk bën kur avokat të tyre. Ata që bën avokat, ata u ndjek keq, u ndjek vezë vetë, se kanë vezën vetë, ata dhe janë gati për të nxjerr vezën e tyre, edhe ruajnë vezën e tyre ata. Kështu që kjo është situata, por është situate e përkohshme, sepse veprimet e mëtejshme të SPAK do jenë të natyrës të tillë që do të bjem pendet ashtu si që Iran Berishës edhe si shpërri atje në Kuvli atje mbyllur në Kafaz. Karaj, sa larg mund të shkoj kjo opozit, Komisari Themelimit, deputet e Zotit Bardhi, u tha që do ketë aksionet forta ndaj majorancës, por me sa duket po përfundojnë aksionet forta brenda llojit. Larg. Nuk e din, dhe më thënë, në shkollaj t'i futesh një rrugë, por si edhe më në të shkuar në arbri, kam vëretu që opozita i futet një aksioni opozitar, por pa menduar, dhe më thënë, fundin. Edhe aksioni opozitar i ndërmarë në 3 muajt e fundit të vitit shkuar, që unë personalisht e kam mbështetur deri diku, sepse duke parë, dhe më thënë, mënyrën qasjen e majorancës në parlament, por sigurisht, dhe më thënë, duke mos kaluar pasaj në aksese të këti tipi, si ku në ndodhi sot në atë komision. Unë nuk di as arsyet, as shkacet, por nuk gjej dot të arbër një justifikim të qëndësishëm për ti, le themi, për ti bërë avokati sot, sidomos veprimeve të Zotit Bardhi, se me Zotit Flamur Noka nuk është se ka në i, më thënë, aja është në karakterin e tia, ta themi troç fare, dhe më thënë, ashtu është Flamuri. Por nuk e gjej dot të Zotit Bardhi gjithë këtë loj agresiviteti ndaj një personi si zonja Flutra Açkat, që në fund të ditës në 2021-in e ka pasur ashtu si kundër dhe mua në krah për krah në një proces zgjedhor. Një gardë vështirë, nuk ka qenë një gardë lehtë. Nuk ka qenë një gardë lehtë, por që kanë qenë bashk dhe nuk e gjej domethën nuk ka justifikoj dot. Është për mendimin tim totalisht i pajustifikueshëm të arrijë deri në këtë lloj farfeje. Gjithkusht çdo deputet i Kuvendit të Shqipërisë, pavarësisht mënyrë se si është kodi zgjedhor i cili domethën në një mënyrë apo në një tjetër vendos kryetarin në krye dhe pastaj gjithë deputetët, në vetvete gjithkusht përfaqëson veten e vet atje në parlament, edhe ata njerëz të cilët i kanë zgjedhur. Kështu që nëse dikush zgjedh që të mos bëj atë që bën ti, domethën aksionin tënd të opozitar, kjo nuk e bën atë as më të mirë as më të keq se sa ti në rastin konkret. Kështu që nëse zonja Açka apo Zoti, po them unë, Kreshnik Çollako, për të thënë disa emra, kanë zgjedhur domethën që të bëjnë këtë lloj opozite, unë për mendimin tim nuk është as pak e gabuar. Jo të gjithë do duhet të bëjmë atë që kërkon, le themi, Gazbardi apo Flamur Noka, apo dhe deputetët e tjerë. Kështu që kam përshtypjen domethën që tani e kanë kaluar çdo lloj caku, nuk po them njerëzor, por politik në raportin e tyre me parlamentin. Nuk e di domethën se çfarë të ardhme të afërt këta parlamentar, këta kuvendar, shikojnë jo thjesht në raportet e tyre personale, se ndoshta ata i kanë thelbësisht personale, po unë s'po mundojnë fare ti gjykoj, por edhe në raportin politik, sepse duhet jemi koshient, sot ligjërisht njihet një parti demokratike zyrtare, na pëlqen apo nuk na pëlqen ajo, njihet ajo, dhe në rast se, le themi, grupimi tjetër që dihet që është më i madh, i përbër nga më shumë se 40 deputet, kërkon, le themi, të imponohet politikisht në kuvendin e Shqipërisë, duhet të më thonë të krijoj logon e vetë, partin e vetë, nismën e vetë politike, dhe pastaj të bëj luftën e vetë parlamentare. Le të jetë pastaj edhe, le themi, agresiv, apo
një grup parlamentar i cili nuk shkon konform gjitha rregullave që parashikon Parlamenti Shqiptar, por ama jo të shkojmë deri te caku, domethënë që të krijojmë gati dhunë fizike, se ajo gati ishte dhunë fizike ajo që pam sot. Për te asaj dhunës verbale që kemi parë zakonisht në Parlamentin e Shqipërisë. Nardi, ti ke eksperiencë si gazetar, avokat, por gjithashtu ke qenë edhe në Partinë Demokratike, besoj je ende ke qenë dhe kandidat. Si e shpjegon? Kanë kaluar gjithë jetën aty. Po, si e shpjegon kaq larg të shkojnë palët? Është hera e parë të paktën që unë shikoj që deputetët e një kampi, pra mes veti, shkojnë deri në goditje fizike, agresion dhe hapur, se me dyert mbyllura ka patur dhe goditje mes gjitha kampeve, kuvendi i Shqipërisë ka patur dhe plagosje dhe vrasje. Ka përshtypje se kanë humbur realitetin në të cilin jetojmë. Ka përshtypje se kanë humbur edhe sensin se Shqipëria e viteve 90-2000 apo dhe deri 2010 nuk është e një llojit me Shqipërinë e vitit 2023-2024, ka një lloj trendi krejt tjetër, edhe këtë mjaft që të flasim, domethënë që ata që kanë lindur në vitin 1930, që sot janë 30-32 vjeç, jo domosdoshmërisht duan t'ja dinë se kush ka qenë komunizmi apo ata që e çbën komunizmin. Sot ne nuk mund të jetojmë akoma në të shkuar, nuk mund të merremi akoma me idenë sa burrat mirë ishin ata, domethënë që bën lëvizjen e dhjetorit, edhe krijuan Partinë Demokratike, sollën pluralizmin, bla bla bla, historia tia që vlen. Nuk ka se nuk vlen. Janë pjesë e historisë. Ka rëndësinë e tyre. Po ka rëndësinë e tyre. Po nuk t'japin vota dhe unë jam dakord. Jo, por partia ose le të themi një lëvizje politike që të ecë përpara duhet të ecë me trendin e kohës. Dhe unë kam përshtypjen domethënë që problemi më të madh Partia Demokratike dhe këta njerëz absolutisht e kanë me faktin domethënë që janë për mendimin tim jashtë dorë realitetit tashmë. Shqipëria është ndryshe. Ti mund të bësh opozitë me 1001 forma të tjera. Sigurisht, edhe ajo opozita që ata kanë bërë në parlament, deri në momentin ku nuk ushtrohet dhunë fizike, sepse pastaj dhuna fizike është mungesë dhe psikologjike, pastaj realiteti është ajo. Është fundi i logjikës. Edhe fundi i logjikës, deri në atë unë ja e pranoj, nuk më pëlqen, ta shikoj, por e pranoj. Por pastaj kur arrihet deri në këto caqe, dhe historia është, ore ku duan të shkojnë këta? Ose çfarë përfaqësojnë fund ditës? Sepse Lulzim Basha, ok, përfaqëson atë që përfaqëson. Ke dëshirë të shkosh atje, ti shkosh prapa Zotit Basha, do shkosh. Sepse kështu është, pavarësisht se këta mundojnë gjithmonë të thëjmin, domethënë që ne kemi po heqim kultin e kryetarokracisë, përkundrazi po e shtojnë akoma më tepër këtë pjesën e kultit të kryetarokracisë, por problemin unë e shikoj tek grupimi i Zotit Bari dhe tek deputetët, që këta nuk e dinë vetë asa ku janë. Këta thonë që jemi te grupi rithemelimit, jemi opozitar të vërtetë. Dakord, je opozitar i vërtet, po opozitar i vërtet ti do duhet ta shprehësh me vepra dhe jo me dhunë. Dhe po të them edhe për një gjë që ta mbyll këtë si sekuencë. Ore, u bë 3 muaj le të themi përplasje gati ose në kuvent. Çfarë u arrit në fund të ditës? U arrit që mazhoranca i kaloi të gjitha vendimet, siç deshi ajo, madje pa bërë as edhe një lloj oponenca nga kau tjetër politik. Për 4-5-10 minuta, ashtu si dojë, se së në fund ditës asnjë ligj nuk është miratuar, po thuaj se të gjithë ligjet, domethënë të cilat patë ka pasur... Edhe buxheti që ishte kulmi i debatit, duhet ishte. Atëherë pyetja ime është shumë naive, po them domethënë. Kur na çoi kjo lloj proteste, le të themi? Ka pati, ka një prodhim, çfarë produkti ka nxjerr deri tani? Thjesht produkti domethënë që ne 3 muaj aty u përjashtuan 25 deputet në njëherë, njëherë tjetër, por në fund ditës, domethënë produkti është zero. Në këtë kontekst unë them uroj shumë domethënë që ata grupi parlamentar ose ata që kanë paktën nëse ka akoma mendje të ftohta aty, duhet të shikojnë në qendrimet e tyre jo thjesht në lidhje me Partinë Demokratike apo me opozitarizmin. Ata përfaqësojnë një pjesë të elektoratit shqiptar, përfaqësojnë 620.000 votues shqiptar. Që janë pak a shumë, po nuk po them shumë, po gati 25-28% e shqiptare. Nardi, dhe nuk pëse se shqiptare duan këtë gjë. E largon një demokrat kjo pamje, ose shtresën gri nuk diskutohet që e largon dhe e largon. Po demokrati, pra, si e lexon? Ka si një problem shumë madh këtu. Se kur ti thua demokrat, unë të bëj pyetje, ka demokrat akoma? Po besoj që duhet ketë. Atëherë, po të them një gjë. Po të shikosh dhe takimet e Zotit Berisha, pjesa më e madhe janë njerëz, domethënë, që kanë një farmoshe, sepse Partia Demokratike nuk ka menuar as edhe një herë për të rinë, për afrimin e të rinëve. Ti shikoj se çfarë ndodh me Ramën. Gjatë gjithë kësaj periudhe kohore, edhe pse është në qeverisje, mundohet domethënë gjithmonë ta rifreskojë Partinë Socialiste me qëllim që të sjellin aty njerëz të rinj.
Kurse te Partia Demokratike realisht nuk e shikoi një gjë të tillë. Dhe kur ti thua e largon demokratin, po këta 20, 25-30 vjeçar për të cilët unë them domethënë, nëse s'kan qenë fare në Partinë Demokratike dhe kanë pas një mendje për tu afruar tek ajo parti, kur shikojnë gjeste të tilla, ka përshtypjen domethënë që nuk e mendojnë dy herë më për të bërë një për të pasur një aktivizëm politik, le të themi. Sepse nuk shikojnë në lloj të hartë, unë nuk gjej domethënë për të bërë një lloj aksioni të tillë politik, ti thjesht i thua vetes që unë do rri në opozitë. Atësh kush ka dëshirë që ta afrohet pras një partie politike thjesht për të qenë opozitar? Jo vërtet. Zot Beqiri, për ta përmbyllur atë që ka ndodhur sot në Komisionin e Medias. Reagime si ke parë, por nuk ka patur asnjë mea culpa, asnjë kërkesë falje as nga zoti Bardhi, as nga zoti Noka. Unë insistoj pak edhe dua ta bëj përsëri pyetjen. Sa larg beson që mund të shkojë ky grupim? Në që se do kete edhe masat të tira nga SPAK, si shtatë ju për Zotin Noka. O problemi është që ata jo vetëm po dëmtojnë rënd, më dhenë, vetën e vetë, se të po inkriminojnë edhe me krimet tjera, se të ushtrosh dhunë dhe i kolegu tënë, nuk e... Po, patëm një shkëputje të letë, nuk e di, po, mund të rilidhemi për sëri me avokat Beqirin, nuk e din që se kam, do të tentojmë edhe njëherë, edhe me ndihmën e regjisë, është në Bruxelles avokat Beqiri, e kemi drejtë për së drejti. Po, tentojmë edhe njëherë të lidhemi me zotin Beqiri, një shkëputje lehtë, ndodhin këto shkëputje gjithmonë në transmetime të drejtë për drejta, jemi duke të folur në lidhje me atë që ka ndodhur ditën sot me në Komisionin e Medias, diçka e pa precedent, në fakt, të gjithë kanë mbetur të surprizuar. Po, nuk e din që se kam në këto momente. Po, avokat Beqiri, na dëgjoni? Nështë do të kemi... Po, do presim disa sekonda. Nuko, duhet ka lutin tjetër diskutim tek reagimin i Zotit Basha, por dhe qasje që ka patur i këthimi i ti. Duhet një koment, Nardi, edhe për këtë. Tani, me thënë drejten dhe me thënë, unë e kam shumë kolajt flasë për Zotin Basha, sepse nuk e kam pasur... Folëm për Zotin Bardhi, Zotin Berisha, tani, duhet një koment. E kam shumë kolajt, gjithmonë kam pasur kritika ndaj ti politikisht, për flasë, jo personalisht. Edhe dalja ti në konferencë për shtypë, do me thënë, vetëm pas si Zoti Berisha doli në arrest të shtëpje, mua nuk më tingulloj fort mirë, po flasë gjithmonë politikisht. Edhe e kam thënë që Zoti Basha e vua, ka një kompleks të madhë që quenë të kompleksi Berisha, duke qënë se ka dalë është produkt të rësisht i Zoti Berisha, kam pritur gjithë kohës, do me thënë, që të pak në këto dy vite, Zoti Basha të shkëpute të rësisht nga, le themi, doktrina e Zotit Berisha, ajo që ju gazetarët e quenim më shumë si berishizm, nuk e kam vërejtë një të tilë, dhe nuk vërej akoma asë edhe një loj vizioni të Zotit Basha për kundrejt se qëfar përfajson dhe qëfar mund të jetë Partia Demokratike, nuk po them sot e 10 vjetë, po të pak të në harkun kohor të shumë pak vite. Pritet një program, pritet gjithashtu edhe të dalin lista të deputetëve. Partia Demokratike ka pasur gjithmonë programe shumë të mira. Edhe në 2017, edhe në 2021, programi që ka pasur jashtëzakonisht të mira. Partia Demokratike ka pasur problematikën me besueshmërinë e qytetarëve ndaj asaj si forcë politike. Është shumë e rëndësishme. Nuk ka pasur. Dhe sot tek kësaj dite, Zoti Basha ka një problem shumë të madh me besueshmërinë. Kur unë them me jo domosdoshmërinë me konotacion negativ që ai sa zgjohet nga gjumi bëhet meme, nuk e them domethënë se dua ta denigroj atë si figurë politike, absolutisht jo. Unë kam qenë për krah tia në 2021-in, edhe më përpara, dhe nuk jam tipi që pështyn pjatën ku ha, ose ku kam ngrënë, më mirë me thënë, domethënë. Por vërej domethënë që Zoti Basha akoma nuk po arrin dot të largohet, të heq nga kesën e shumë viteve që ka qenë nën hijen e Zotit Berisha. Sepse nuk e bën këtë, unë nuk di, se nuk futem kokën e tia. Andoshta ka, le themi, konsulent, këshiltar, le themi, PR-i, shumë të këshinj, apo e shikon këtë, dhe më thënë, si një loj amortizimi të gjithë elektoratit, sepse me ndonë, dhe më thënë, që një qëfë se do dahet njëherë për gjithmonë me Zotin Berisha, do humbasin një pjesë të elektoratit, Arbër, duhet të kuptojmë fort drejt, ata të cilët shkojnë pas Zotit Berisha, nuk e votojnë kur Zotin Basha. Jo sot, jo nesër, për asa dhe njëherë. Sepse ata janë të bindur si, le themi, militant
të pas emrit të Zotit Berisha. Po këtë do votojnë, se zgjedhjet nuk janë larg. Zoti Berisha më shumë gjasa nuk do jetë në fletë në votimit. Po mund të ketë një parti politike. Një parti tjetër. Mund të ketë një parti tjetër politike. E kam avokat Beqirin për ta përmbyllur çështjen e asaj që ka ndodhur në komisionin e medias ditën e sotme dhe qasja që ka deputetët e Zotit Berisha dhe të Zotit Bardhi. Avokat, linja për ty përsëri. E pra thash që nuk kesh problemi se e kanë me vetveten një herë të rënd, se po ja shtoi izolum me vetes. Se nuk është gjelet, tani minimumi, të më dhenë, regulloria thot, 2 muaj përjashtim në parlamenti, po të përjashtojnë 2 muaj në parlamenti, atëre do të qa kuptimi ka, se thua që jam përfaqësuesi i poplit, i si e përfaqësuesi i poplit, i e përfaqësuesi i dhunës, i veprimeve vandale, i arbitraritetit, i asaj që popli nuk e do faktikisht, e të urren, po e bërin gjithë tillë. Po nga na tjetër, i përdore dhe dhunë verbale edhe ndaj kujte përdore, e përndoj, jo thjesht dhe vetëm ndaj një kolege stande, po mbi të gjitha ndaj një zonje të nderuar, një shkrimtare e mirënjohur, e pëlqyer në të gjitha kratë e politikës në Shqipëri, që drejton një komision, komisionin e medjave, shkryetare, e shkryet detyrës, nuk mund t'i veç asaja në atë mënyrë, do më dhe nësi, si kur t'jesh gjahili saj, si kur t'jesh ti Zoti saj, si kur t'jesh ti a i burri patriarkali vitit 1920 i saj. Që një këto janë, të më dhenë, janë akte që vetën tënde dëmton, për mbi gjitha dëmton forcën politike që përfaqëson dhe këshu partia demokratike, të më dhenë, ajo po mbaron në çdo pikpamje, i ka rënë vlerat aq ultë dhe ka shkuar aq poshtë, sa ajo, do më thënë, nuk mund të, do më thënë, do të ketë problem nesër në zgjedhje për të marë 10%, edhe 10% do t'i ketë shumë në zgjedhjet që do vinë 2025-ën. Pra, e shkatruan dhe edhe gjithë elektoratin, o e ben indiferent atë që kishin me veten e tyre, qka do të tjës do dali fare në zgjedhje, ose do vend e forcat tjera të vogla politike, ndërsa përsa i përket kësaj të bashës, unë do edhe ne përsëris, është një gjë që kam përsëritur dhe herë tjera, Basha ka probleme me shqiptarët, duhet i sqaroj shqiptarët, edhe duhet i bindi shqiptarët, jo a i thjesht, për edhe organet ligjzbatuse të t'i vendi për dy momente madhore në jetën e vetë politike dhe që ka pikpyetje të rënda, për rrugën e kombit një dhe për vrasjen e 21 janarit. A i duhet t'japi spjegime, kur a i t'lahet mirë nga këto dyja, edhe të thot që nuk është ai autori këtyre dy krimeve madhore, për është ustaj ti, Berisha, dhe t'i argumentoj s'pak pse është Berisha dhe nuk është ai, atër unë jam i bindur që ai do mbledhi tërtë moderuarit e Partisë Demokratike, të tërtë arsyshmit e Partisë Demokratike do afrohen rreth ti, se në fund fundit, do më thënë, shikojnë edhe një loj politikanit të një formatit tjetër, në raport e kanë parë deri më sot në raport me Berishën dhe kanë thënë që ai nuk është vetvetja dhe në asnjë qas nuk ka qenë vetvetja, gjithmonë ka qenë Berisha, ai kur s'ka bërë qoftë dhe një hap, të më thënë të vetëm, vetë pa miratimin edhe pa viston e Berishës, por tashme ai ka mundësin që të tregoj kush është ai vetë, është me të vërteti një shkolle perëndimore, është me të vërteti një shteti që respekton shtetin ligjor, kushtetutën e vendit e të tjera, apo do eci në rrugën e ustajt ti e ati që i adha, të më thënë, detyrën dhe ati që i apërsriti disa herë detyrën, të më thënë, me forcën e Berishës u rizgjose dhe edhe tre herë të tjera në kryet asaj partije. Pra, sa a i vetë, do tjetë një gjendje që të distancohet nga Berishizmi, por të distancohet me veprime, me vepra, me akte, dhe aktet janë ato të pendimit ti, të pendimit në shkallën më maksimale, si do mbos për këto dy ngjarje madhore që unë ju tash, e posaçërisht për 21 janarin, sepse në rase a i do ketë 21 janarin mi kurris, edhe 21 janari e shpejta një, se janë datën 27 janar, do marrë një vendim gjukate e lartë dhe do të vendosi si do veprohet, do regjistrohet apo nuk do regjistrohet si procedim penal, do jetë as do jetë bashkëpunëtori i Berishës në këtë krim. Avokat, kam edhe, po,
Se dua kaloj të një tjetër çështje, SPAK ditën e sotme ka pranuar kërkesën e avokatëve për të shtyrë marrjen në pyetje javën e kaluar ndaj zotit Berisha dhe dhëndrit të tij Amarber Maltezi. Si e ke parë gjithë këtë qasje që kanë avokatët e tyre që kërkojnë ta shtyrin përsëri me procedura, e njëta qasje u përdor edhe më herët për të mos arrestuar zotin Berisha, ndërsa tashmë kërkuan shtyrjen, por nga ana tjetër kanë kërkuar që zoti Berisha të jetë edhe në sallën e kuvendit për të shtruar aktivitetin e tij. Janë normale këto kërkesa apo janë thjesht procedurale? Si shikon? Po këta kemi thënë, ata të vetme në mjetë që do të mbrojnë avokatët e Berishës dhe vetë Berisha, janë vetëm këto shtyrjet. Do më dhe në mos paraqitja, shtyrja, raporti mjekësor e të tjera, mirë po shtyrja ka një, çdo gjë ka një kufi, edhe kodi procedurës penale, do më dhe në t'i jep të tëra mundësit që ti t'a ushtrosh të drejtën tënde, po në fund pastaj ka një mur atje që të vetë shpatullo tek muri, edhe muri nuk shtyhet në tutje. Rjedhoj, atër do të mbyllet procedimi penal se ka një afat, do të komunikohet akuza se ka një afat, do të merresh i pandehur se ka një afat, do të vesh me kërkesë për gjykim në gjyq se ka një afat, dhe pastaj dhe gjykata ka afatet e veta që do të vazhdoj procedurat. Kështu që këtë radhe shtyn ata, sepse pas kanë arsye avokatët, radhën tjetër nuk thonë do të që ka arsye Berisha, se Berisha s'ka arsye, se është në arrest shtëpie, edhe e marri policët, e bjen në SPAK, edhe e çojnë prapë në shtëpi atje siç e marri. Kurse për sa i përket kërkesës për të shkuar në parlament, kjo është, sa i thonë, Stambolli digjet, kurva kryet. E ta ruajnë pak etikën, e ta ruajnë pak etikën, po. Jo, e kam fjallën, do më dhenë, e shprejë popullore, u s'po them, do më dhenë, kjo është në aspektin që ty të karem flaka në shi në shtëpi, je i arrestuar, edhe parlamenti vendosi për tyja, i dha autorizimin në SPAK-ut që të meret lajteje masa e arrestit në shtëpi, si kurse i ka dhenë lejen edhe për arrestin me burg, pa afatja, ka dhenë këtë, atër i drejsa e shmarë kjo, kjo do të thotë tashme që ti je izoluar, e durish i izoluar, komunikimi vetëmi jo ti esh me familjarët e ty se kështu thot vendimi i gjykatës. Për rjedhoj ti s'ket drejt komunikosh me askën tjetër, jo me të veshin parlament. Edhe ligjërisht pra esh një kërkesë e rrëzuar, nuk mund të miratohet një kërkesë e tillë. Edhe parlamenti, ajo, gjykata e posaçme kur nuk mund ta bëj dot një që të hapi rrugë një precedenti të tillë, sepse nuk i është hapur rrugë për askën tjetër, domethënë nuk imaginohet kjo gjë, të shkeljet ligji edhe të shkeljet masa e sigurimit, sepse dashke ti të vesh në parlament. Por edhe për de facto, do me thënë, ata që gjukojnë atje, ata e ledzojnë kërkesën, ti thua do vete do ushtroj unë atje funksionin e deputetit që janë përfajsu si poplit. Por i cilit poplit e, se poplit nuk do t'i vesh flakën parlamentit, ti edhe kur vete i vea zjarri parlamentit, e përmbys tempullin e shtetit ligjor, karaj, që eshi në një mendim, jo, kur mbi rada, po, se do flasë. Si do bësh, do më thënë, do vesh, do t'i apim në leje, ti vesh zjarri parlamentit, kjo është një qmenduri. Karaj, si e shikon, duhet t'i api leje SPAK, zotë Berisha, apo jo, që t'mari pjesë në seancë? Nuk është një procedurë e cila nuk ka ndodhë kur më parë, dhe nuk di, do më thënë, që të lejohet në momentin kur jeni në arrest shtëpie, të lejohesh domethënë që ti të shkosh në vendin tënd të punës, sepse parlamenti për zotin Berisha është vendi i tij i punës. Përderisa ka një vendim mas sigurie me arrest shtëpie, dhe në momentin kur të paktën nuk shprehet apeli, sepse kam përshtypjen domethënë që avokati zotit Berisha e kanë apeluar këtë mas sigurie, thjesht shikoj domethënë një lloj akti procedural nga ana e avokatëve, që për fituar kohë, që për të kryuar një loj precedenti, por dyshoj fort do më thë që gjukata do japin leje që të zëtë Berisha të ketë mundësi të shkojnë në më thënë në parlament për të shtruar detyrën e tia si përfajsuar si popullit. Në rasi kokre. Kurse sa i përket pjesës së shtyrjes, ajo është kretë normale. Është procedurë. Është procedurë. Gjithkush mund të thotë, po pse ata e bën me hile, shiko, unë jam avokat, zoti Beqiri është avokat, e dim shumë mirë, ne në shumë raste kërkojmë
Jo, s'kemi asnjë gjë kundra avokatëve, kuptojmë. Jo, shfrytëzojmë të gjitha strategjitë, artificat që neve na jep ligji procedural për të krijuar një lloj mbrojtje sa më efektive për klientin tonë. Dhe në rastin konkret nuk shikoj asa dhe një gjë të paqëndrueshme për dytun. Po protestat që po zhvillohen poshtë Zotit Berisha, poshtë shtëpisë së tij, i quan normale apo jo dhe ndoshta duhet të ketë një ashpërsim të masës nga NASPAK apo nuk ka thyrje të masës të sigurisë? Jo, si e shikon? Se ka një debat edhe për këtë çështje. Ka një debat shumë të madh për të. Fakti domethënë që aty bëhen protesta, nuk ka as edhe një gjë të keqe, nuk e di. Po që flet Zoti Berisha apo? Që prit. A nuk e di a marrin leje, nuk marrin leje ata persona që shkojnë aty? Me thënë drejtën domethënë, po edhe kjo më duket totalisht procedurë, nuk ka ndonjë, është një lloj sikur ne mblidhemi tani aty te lagja dhe të rrim për natë domethënë duke marr me ca gjëra tona, sepse edhe ata nuk është se janë një grupim shumë i madh. Se po të ishte një grupim shumë i madh që të krijonte realisht fuzion, jo vetëm në media, por edhe në popull, le të themi, atë do ishte problem, le të themi, në një mënyrë apo në një tjetër. Sa i përket pjesës, domethënë, arresti me shtëpi, arresti i shtëpisë Zotit Berisha dhe komunikimi, se atje janë ndaluar komunikimi, le të themi, me botën e jashtme në një farë mënyrë apo në një tjetër. Tani kjo është një masë plotësuese të cilën personalisht mendoj domethënë që mund ta rëndoi Zoti Berisha në momentin kur do shkohet çështja në apel, domethënë kur do shqyrtohet çështja në apel. Sepse me shumë gjasa prokuroria në rastin konkret do kërkoj, do insistoj domethënë që arresti në shtëpi të mbetet i tillë, edhe për shkak të faktit domethënë që Zoti Berisha nuk e ka respektuar vendimin e gjykatës, edhe për masën plotësuese të mos komunikimit. Pra, në një mënyrë, unë e shikoj si në një lloj mase rënduese ose si një bonus që i jepet SPAK-ut në rastin konkret organit prokurorisë në momentin kur do shkojë në apel. Tu po flas si jurist, që mos keq kuptohem nga ata që na dëgjojnë, domethënë. Unë kështu i shikoj. Po të isha, le të themi, avokati i Zotit Berisha, do t'i kërkoja që të mos e bënte një gjë të tillë, sepse interesi i avokatit dhe i klientit është domethënë që le të themi masa e sigurisë të zhbëhet në një shkallë të dytë që është gjykata e apelit. Kishit një gjë përpara që tani më erdhi në mendje, e thatë te lajmi në fillim për zonjën Oldashi, Ilja Oldashi, e cila gjyqtara që duhet përsëri në apel. Në apel interesi, dhe tha, jeni konflikt interesi. Sepse ka një banes. Po, prit, atëherë, nëse kërkoni domethënë dhe mendoni që zonja Oldashi është në konflikt interesi, atëherë i bie që Irena Gjoka duhet varet në tel. Po e them në mënyrë më banale të mundshme. Përse? Sepse nëse i kërkoni kësaj i theni jo, kjo është në konflikt interesi, imagjinoni se sa konflikt interesi është zonja Irena Gjoka për dy arsye, më çojmë kujdes. Po. E para një herë domethënë mjafton fakti domethënë që është shkarkuar një herë pavarësisht pjesës pasaj të riemërimit. Është shkarkuar. Njeriu si qenie njerëzore me gjakë dhe me shpirt mban mbledh në vetvete. Por edhe ne? Ka riemëruar 6 muaj më pas. Po dakor, pra sa ta thash? Mos më preferazo për dy gjëra jo, po, të cilat janë gjëra që janë të shkëputura, jo, mendoj unë. Po prit para se po flas për mendjen njerëzore tani. Po të them një gjë tjetër që ta kuptosh. Po. Nga ana njerëzore, procedurale, në momentin kur ti të shkarkohesh nga një person, ore, nëse ti mua më shan një herë, po e bëj banale fare. Unë e mbaj mend pavarësisht se ti mund të më thuash 10 herë më fal pasaj mbrapa. Nëse ti më afro pa pas. Ah, pra, duro. E dyta, më gjej një sekondë me kujdes. E dyta, Irena Gjoka duhet të kuptojnë drejt, është kryetare komanduar e GKK-s. Dhe, që shqiptarët ta dinë, GKK-ja për masat e sigurimi minimalisht, është e vetëm e gjykatë në Shqipëri, është e vetëm e gjykatë, që implementon, le të themi, shortin mekanik, manual, me gogël, jo elektronik. Tani, imaginoj pak, unë pse duhet të mos dyshoj arbër, si avokat, që kur është bërë ky shortimi për çështjen Berisha, kjo zonja e ka shortuar vetë dhe nuk pas ka zgjidhur veten e vet. E treta, dhe po ta them këtë nga ana procedurale. Arbër, un jam përdit në gjykat. Më ka qelluar me shpesh herë me raste të cilët kur nuk arrit dot që një çështje gjyqësore ta çoj sipas asaj të cilët unë kam programuar çështje gjyqësore dhe ose kur vërej domethënë që gjyqtari në një mënyrë apo në një tjetër reagon ndaj meje, qoftë edhe profesionalisht, un direkt i them në bazë ligjit në nenin 71-74 të Kodit Procedurës Penale kërkoj përjashtimin tënd. Pra për kaq që unë i kërkoj përjashtimin gjyqtarit. Imagjino tani, Irena Gjoka është hequr nga puna nga Zoti Berisha dhe ajo nuk paska konflikt interesi, kurse kjo zonja e dytë që ka gjyqtare në apel, paska blerë një shtëpi
Në 500 palate që kanë ndërtuar dhëndri, ose 500 ndërtesa hyrje, edhe kjo që kanë konflikt interesi. Tani e kuptoni se çfarë po themi? Është si puna asaj historisë, bëri pula vezën, a veza bëri pulën. Unë s'po përfshijem në debat, por do ta themi të plot. Po ta shpjegova për çfarë. Shkarkim dhe riemërim. Po, zonë Beqiri. Zonë Beqiri. Jo, prit, të lutem një sekond, të lutem, vetëm një sekond. Të lutem. Mos krijoni konfuzion në popull. A është e vërteta? Mos krijoni konfuzion në popull, po them. Ajo zonja është shkarkuar në momentin kur është shkarkuar, mjafton ky vendim. Mjafton ky vendim, po them një tjetër që ajo ta konsideroj vetë në konflikt interesi. Kujto Agron Zhukrin, gjyqtarin Agron Zhukri, i cili kërkoi nga gjykata, thjesht për faktin domethënë se kishte një lloj lidhje që kishte pasur më përpara në lidhje me çështjen e vulës së Partisë Demokratike dhe kërkoi që të përjashtohej nga çështja, pavarësisht se gjykata nuk ja miratoi një gjë të tillë. Mos e ngatrojmë gjërat. Këtu kinse, po duam domethënë që të bëjmë, të çojmë gjërat ashtu siç duan ata ti bëjnë. Por të paktën mos na shesin domethënë siku po na japin kajvaj kur ndërkohë që nuk na japin as grosh. Avokat, me që është debat ligjor, problemi po ja ulë juve. Nuk pajtohem fare me sa nuk prisja të pajtohesh me mua ai dajet. Sepse i konfundon gjërat keq. Ai vendon sikur Berisha që nga pronari i Këshillit lart të Drejtësisë edhe pushoj nga puna Berisha. Ne dim qa roli ka presidenti Republikës të Këshilli i Lartë i Drejtësisë atere qa ka patur, edhe qfar ka dhe sot kryetarja e Këshillit Lartë Gjyqësor, se qa roli ka kryetarja. Kryetarja sot ka një rol që është zakonshëm. Do më të noj i dajet, një qëfse Berisha në 96 në thoshte që kjo nuk do shkarkohet, Këshilli i Lartë i Drejtësisë do thoshte po shkarkohet, qa po thua? Ta mbaroj. Po jo më mbaroj gjithë ditë, po thua. Po në qëfë se me perifrazon mua, po të them e një tjetë do të kundërvijem me prova. Po të them, në qëfë se në 96-ën, Këshilli i Lartë i Drejtësisë, i drejtuar nga Zoti Berisha, dhe Zoti Berisha do ishte kundër, dhe këta të ishin pro, ti me ndonë do më thënë që kjo do shkarkohet ose jo? Po e ke gabim pra. Jo, nuk e kam gabim fare. Po a mi vazhdo atës, vazhdo jetu nga botën tënda atës, e në regull. Po ta themun, pa tjetër. Në regull, ta themun e të gjojmë e vëmendje. Ki durim, ajo ja di për nderë Berishës, ajo rikëthimi në punë ka vetëm nga Berisha, sepse nja 3-4 kësit në lartë drejtësisë atje. Edhe për këtë, në qo se ka këthyr Berisha është në konflikt interesi. Edhe për këtë, në qo se ka këthyr Berisha në punë, është në konflikt interesi. Avokat, mund të flasësh, mund të flasësh. Jo Berisha, kësit në lartë i drejtësisë. A, e ka heqën Berisha e ka këthyr kësit në lartë i drejtësisë. Jo, i vajti. Kur i vajtën, Arber, dhe një po e them, edhe të lutën, një fjalit dhe pasen le të majë referat gjithë ditën. Edhe në rasi kërë e shkarkimit, edhe në rasi në riemërimi, si ku ndo thonë juve, është prap konflikti pas interesja. Por avokatë e Zotë Berisha mere vetëm e shkarkimin. O Zotë Ri, edhe një po të them, musë po mere fare me avokatë, po të them e një tjetër. Jo, po do të kërkohet ligjërisht. Ora ti ke kryu, os në radhën e parë ke kryuar një benefit, kure ke riemëruar, dhe rastit e tjetë ke shkaktuar një. Por, dhe u po them, në të dyja rastet, kjo zonja është në konflikt të pasë interesi. Dhe u po them e një tjetër, tani nuk ka gjyqtarë të tjetër gjë KKO-ja për të gjykuar pasë sigurisë të Zotit Berisha. E ke gabim o purten? Asnjë nuk ka, se të tërë janë emëruar në Këshillin e Lartë i Drejtësisë. Asnjë nuk ka atje, të tërë janë të komplikuar edhe në konflikt interesi si pas logikës tënde. Mos i ngatroj institucionin e shtetit. Institucioni është institucion. Nuk të pushon asë njerë, asë tjetë. Vazhdo, Bjeri. Edhe nuk ka lidhje fare kjo. Këto janë voglima, këto janë cingrima, këto janë meskinitetet tonat, shqiptarqe, edhe nuk janë asë avokatëve këto, se ne avokatët nuk e masim këshu konfliktin e interesit. Si e matime, ma ma thuaj një. Si e matë, ja ma thuaj një. Po, e masë, sepse Këshillin e Lartë Drejtësisë, unë e marë një pushtet gjyqësor, një cili atene ka patur kompetenca dhe veta, dhe presidenti Republikës nuk eshte Sali Berisha i Viçidolit, kër eshte kryetari i shtetit, edhe kër eshte problemi që kam të bëjmë me kryetari i shtetit, unë nuk e nga të rojë individin me funksionin e shtetit. Në rase mua më pushon në puna Këshilli i Lartë i Drejtësisë, s'kam pëse të marë i nasë, nuk jam gjyqtar. Se nga tronë institucionin e kryeministrisë, ti qeverin me kryeministrin pra. Se nga tronë? Jam, se nga tronë, nga si më dyrë.
Asta te se ngatroi. Nuk bëj dot debat kështu më këtë. Është e kohë deri në çfarë. Secili thotë të vetë, po ne tani nuk. Secili japin garantinë e tij. Po ne pa le të flasin e di them para se. T'ia marr për bazat të gjithot. Nuk ka lidhje. Kto janë të bëç avokatinë e shejtanit. Domethënë të bëç avokatinë e Saliut. Por nuk mund të bëhet kjo lloj avokatie, nuk e gjen dot ti. Domethënë atë të drejtën e Saliut. Se kë bëj avokati un, nuk të marr dorën ty o zotri, po tani mos u merr më fare me mua. Lutem. Po s'po merrem me ty, po merrem me bëj avokati kujt dua un, kujt m'pëlqen mua. As, në rregull. U po them që nuk e ke drejt. Nuk e ke drejt se nuk ka, s'ka lidhje konflikt interesi në një situatë të tillë, mos e shtroni problemin. A pra ta shpjegoj në dy fjalë dhe mund. Aq më shumë. Patjetër, ta mbaroj avokatin e këtij pra. Në rregull. Me radhë, secili t'i japi të vetë. Aq më shumë. Nuk po i ndërhyjmë. Arbër. Arbër ta mbyll apo jo? Jo, jo, vazhdo, vazhdo, përfundoj. Po, aq më shumë kur kemi të bëjmë me një gjyqtare me integritet, e cila kur merr çështjen betohet që do të veprojë në emër të ligjit. Dhe nëse nuk vepron në emër të ligjit dhe në rast se ajo do shfaqi aty atë mlefin e vetë të tjera, ai mlef gjen pasqyrim në përmbajtjen e vendimit gjyqësor, i cili është i kontrollueshëm atje te gjykata e apelit, është i kontrollueshëm edhe i prishëm edhe atje në gjykatën e lartë apo në gjykatën kushtetuese e tjera, dhe nëse i prishet vendimi ajo mban përgjegjësi pastaj në rast se e ka bërë mbi këtë bazë ka dhënë këtë vendim. Po kur ti provat e dyshimit i ke 100% të arsyshme, edhe kur tërë vendimin e marrin lexoj gjithë shqiptarët, anë mban sepse ai vendim merret edhe jepet nga televizioni, nga gazeta, edhe e lexojnë tërë kanë mundësinë, edhe e shikojnë që dyshimi është shumë i arsyshëm. Cili do gjyqtar të ishte, ndarë ta kishte vlla Saliu, ndarë ta kishte armik të betuar, një qëndrim do mbante, qëndrimin e ligjit. Edhe për Ilirian Aldashin, edhe një sqarim, konflikti interesit ku është kërkuar dhe nga SPAK. Pas një investigimi që ka bërë dhe report televizion. Problemi është, SPAK e ka kërkuar, sepse ajo minimumin duhet bënte atë gjë që bëri Agron Zhukri. Agron Zhukri, çfarë bëri? Agron Zhukri e dinte, ka qenë shoferi i kryetarit Partisë Demokratike, i Tritan Shehun. I tha Tritani që ma bëj këtë gjë, dhe ai, domethënë, në rregull me vetveten, tha, unë po ta bëj, do thonë e bëri për Tritanin ky. Prandaj më mirë tha, unë po jap dorëheqjen, ja paraqitit dorëheqjen kryetarit gjykatës, ai s'ja miratoi. Edhe kjo zonjë të njëjtin gjë do bënte. Do thoshte që në këtë çështje ku në 118 metro katror si përfaqe trualli, ky zotria ka fituar 54 milion euro dhe në ato 54 milion euro një shumë të mire ka marrë nga ana ime, se ka marrë dhe unë aty në atë shtëpi, edhe mua ma ka dhenë me një çmim gjysë për gjysë në raport me ata të tjerëve, do të dali ky problem. Prandaj u kërkoj që të mos jem gjyqtare. Dhe apeli kryetari gjykatës mund të mos ja miraton dhe sa i thosh jo, ti vazhdo, po ajo duhet ta bënte një gjë të tillë. Edhe këtu konsiston ajo pandershmëria e saj se nuk sta, nuk e tregoi një gjë të tillë. Duhet ta thotë një gjë gjyqtari, e thotë një gjë të tillë, se është me të vërtetë është e rëndë. Por nuk e the, po e the edhe të vendosit ndryshe pastaj që të hoqën, do të thotë jenë rregull. Nuk të hoqën, përsëri të jenë rregull se po vazhdon detyrën tënde dhe ti nuk del mbi ligjin. Ligji ka thënë që kryetari i gjykatës e miraton heqjen ose jo tënde. Pra, ku konsiston ajo? Karaj. Edhe për ta mbyllur, mund ta vazhdoj. Po ta gjejmë pak të Karajin dhe e vazhdojmë përsëri. Që të japim edhe kundër argumentin, po. Imagjinoj se kur jemi në Danimark. Rregull? Dhe po na lodh imagjinatën, po gjithsesi. A është vërtet që ta lodh? Shumë fare madje. Dhe tani ku institucionit i themi institucion, edhe personit i themi person. Dhe un po e pranoj këtë, që atëherë në 96 dhe 97 dhe 98 dhe deri tani ose deri ku ka ekzistuar KLD-ja, ka ekzistuar si një organ kolegjal dhe presidenti që ishte le të themi kryetari i nderit, se kështu konsiderohej, me fuqi nderi. Dhe në vitin 2008 ka qenë mos gabon. Diçka e tillë, nuk ka pasur ndërhyrje. E zëm se e marrin të mirëqen që është kështu. Atëherë, për analogji, do duhet të themi që edhe qeveria, edhe kryeministria është një institucion i cili duhet të ndahet nga personi në fjalë. Por neve sot e kemi zotin Berisha, kemi vënë nën hetim
pikërisht për një liq apo për disa akte në ligjore, të cilat si pas pakut, kanë kryuar mundësira që dhëndri tia të marrin, të zhvilloj pronën e tia dhe pronat për rreth pronës tia. Në regull? Po. Pavarësi se ky ligje dhe këto akte në ligjore, kanë përfituar të gjithë shqiptarët e këti vëndi. Tani bje do më thënë që o është konflikt interesi para, o është konflikt interesi dyti. E treta, më të gjëjë së kohë. O ideje të lutem mos të bëj kakofoni. Arbër dhe një gjë tjetër. Tani, kam një gjë tjetër në më thënë në lidhje me... Shqiptarën, tuaj vetëm një. Po, pse më thëret o burë? Kush ka përfituar? Pse më thëret, ma? E ka pyeti. Kush ka përfituar? Një të dy të më thuaj. Po, do thënë, ka patë përfitus të tjerë nga i ligja, po vetëm familia Begeja. Të gjithë ishpërnarët, se së shbër ligjë, të gjithë ishpërnarët, kam përfituar nga i ligjë. Nga i ligjë, po të themë. Nuk është bërë liç vetëm, nuk është bërë liç. Arber, të lutem më thuaj ti kje burr. Po, ta përfundoj Leonardi dhe me njëherë të ty avokat. Nuk ka përfundoj, nuk ka qenë liç emrin Maltezi. Siç janë bërë ligjet për investime strategjike. Ka përfituar shumë shqiptar, po thotë. Ka përfunduar. Sepse i bie më Arber që Berisha të merret për nën hetim ose si i pandehur, sepse ka nxjerrë një ligj atë që rriste pensionet. Dhe ka marrë pension edhe vjera e tia, apo vjeri, apo babaj, apo kudrigjeun, edhe ose ka rritur pagat dhe ka përfituar dhe njerëzit e tia nga rritja e pagave. A jemi interesit kokës së çapo flasim apo jo? Jo, jemi interesit shumë. Tani po të një gjë, po të kaloj edhe një te Irina, se s'duhet merrem tek ajo, te Irina Gjoka. Dëgjoni këtu. Po flasim domethënë, unë thashë një tjetër është në konflikt interesi, por unë di edhe një gjë tjetër. Irina Gjoka nuk e ka deklaruar fare këtë shkarkimin në 1996. Dhe emërimin. Dhe emërimin, nuk e ka deklaruar fare. Po thuaj se për të njëjtën gjë, Luan Daci u hoq nga reforma në drejtësi. Dhe Luan Daci nuk e kishte deklaruar atë që i kishte ndodhur 1998, dhe fiks për faktin që nuk e kishte deklaruar, ata e hoqën nga sistemi i drejtësisë. Tani pse për Luan Daci nuk u dash ka kjo gjë, dhe për Irina Gjokën nuk u bë ka kjo gjë. Po kush e bën këtë? Po, Beqiri. Tani, është avokat i dobët shumë avokat i dobët. E di pse? Tani, Berishës mund t'ja bësh avokatin, po jo, do më dhe jo kaq dobët. Sepse është të merë, do më dhe, me shqiptarët kërë e djoj. Shiko, unë i kam fjallë, i dajet, unë i kam fjallë të shumë të rënda dhe pasaj ofendoj është keqë, me që se edhe pse e kilometra largë. Unë avokati nuk ja bëjë Zotit Berisha, se nuk paguë nga Zotit Berisha, të të sigurojë për të punë, dhe të kishë kujdes ku më fletë për mua. Të lutëm, ki kujdes. Të lutëm, ki kujdes, se unë nuk merë me ty personalisht. Po, unë merë me ty personalisht, do të ri kjoj arbri dhe i nesë në gjestë. Po, mirë më mirë, redu të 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 Po mirë, se ka dhe nga sfinë e debati, ti e di se, je i vjetë. Po, Leonard. Po, e nga cmova unë atë, a i du të kaluja oqeani, pas e mbra, pa. O, Leonard. Po. O, Leonard. Mua nuk ka nevoj, ki të më thuashti mua oqeane tjera, sepse nuk e kam gjyra zgjakundi unë. Nuk kam patur kuru nga një post drejtu se tjera, s'kam bëra i korupcion unë. Po, unë qa korupcioni dhe post i kam pasur? Nuk kam grabitur pyje unë atje në Librazh dhe në Prenjas, nuk kam marra si pyllë unë. Dion, nuk kam asnjë konflikt me popullin. Tani do ta mbyllësh apo s'e lutem bë Leonard. Prandaj do ta mbyllësh këto. Do ta mbyllësh apo ta pikë unë tani. Po pse ç'është? Kjo është ignorant fare, po nuk merr me një. Jo ignorant. Po ju lutem, sa kemi personale. Ka ignorant apo? Ignorant është çështja, ju lutem. Unë refuzoj të flas me këtë. Ju lutem, mbaj në emision sa duash. Ju lutem, sa kemi personale. Ju lutem. Themi të qështë. Po s'ka qa qështë i qështë me të, por e këpëton. Mos bej gjurë. Po, e përfundoj me argumentin ligjor. Po, ju lutem, po. O, Leonard, mos bej gjurë mu. Mos, me mua mos full fare mu, va full me arbri. Ka përduar kërë, po. Ka e qënet. Vazhdo pra, vazhdo. Po. Vazhdo, tregot dosjen të ndë kur të kanë kapur në Maqedoni. Ate tregoti, kur të kanë vërë në Burg. Ato tregoj, tregoj i popullit ato gjerati. Se po më tregon mua ti, po më bëg ti si vin mua. Koka jo të më bëga mua fi si vin. Po, Igor, ju lutem, se kemi personale, të lutem. E tu si e në Verozës në bënë si vinë mua. Se kemi personale, ju lutem. Pa e kapi personale, ku që kapi personale, se s'po e kuptoj. Për qa vi këtu? O, Leonard. Mere me idej Beqino. Jo, ne kemi me argument. Po, cili argument për tregonaj mua? Po, më tregonaj se... O, Leonard. Apo tale fare ti këtani? Po, jo. O, Leonard. Po, tani qësh kjo histori? O, Leonard. Mos ki frik, Leonard, se nuk i them tëra, mu. E para, ke unë luftoj, o, Leonard, luftoj për Shqiprin, o, Leonard.
Edhe unë udhëheq frontin për bashkimin kombëtar shqiptar o Leonard. Po, nga dhe nga Burgu, nga 313-a. Kombëtare shqiptare o Leonard dhe në Maqedoni, ne luftuam se thuem piramidat e Maqedonit dhe tham që nuk ka kufi shqiptar, shqiptar, e Shqipri, Shqipri, o Leonard. Pa, e për te sakrifikuam o Leonard. Pa. Nuk e pëm as për pyje, as për korupcion e as për maskaralleqe tjera o Leonard. Mos i ngatro luftart e Lirisë. Luftarët e bashkimit kombëtar shqiptar me maskaralleqet e atyre edhe burgimet e luftëtarëve të Lirisë nga Serbia e Maqedoni mos i ngatërro me korrupsion e lartë shtetëror, me vrasjet e mërenda që janë bërë këtë vend e tjera më radhë. Mos i ngatërro këto gjëra, o Leonard. Kthemi të argumenti, avokat, të lutem. Tani, argumenti është ky. Ajo që thuhet që Këshilli i Ministrave është organ kolegial e të tjera, nuk është e vërtet. Kjo, mban përgjegjësi kryetari i Këshillit të Ministrave në një rast që ka konflikt interesi dhe kur është dhënë drejtia edhe po jep një pasuri publike dhe po ja kalon me vekëme që ta marri dhënë drejtia, në një rast tillë kryetari i Këshillit të Ministrave tërhiqet edhe nga vendimarrja dhe nga të qenurit atje në firmë, nuk e firmë për një gjë të tillë, e para. E dyta, asnjë pasuri publike, stadiume, spitale, gjykata, prokurorira e të tjera, nuk janë dhënë asnjë pronari në këtë vend, me përjashtim të Jamar Brumaltezit, që u dha kompleksi Partizani, sepse janë për interes publik dhe çdo pasuri që është për interes publik, thot ligji, nuk i kthehet pronarit, por kompensohet. Dhe e treta, ajo pasuri ishtë paguar njerë nga italianët për aeroport, edhe i këshin marrë njerë leket pronarët e saj. Prandaj, themun që është avokatia me dobet që i betë e shgabim, që i betë një avokatia tilë. Avokati bej popullit, avokati bej pasuris kombëtare, avokati bej kompleksit partizani që na u hoqë, ne gjakut shqiptarve dhe mori një bark sharptore aty, thjesht dhe vetëm se zhvendri i ish kryeministrit korruptuar. Kjo, për këte bet avokati, nuk bet. Edhe ai kryetari i Këshillit të Ministrave ka përgjegjësi. Si e ka përgjegjësin ai? Në çdo lloj vendimarrje, edhe e krijoi spaku tani, pa. E krijoi precedentin në çdo lloj vendimarrje të qeverisë. Kryeministri 1, ministri drejtësisë 2 dhe ai ministri fushës, për kë do dalë një vendim i Këshillit të Ministrave apo një ligj konkret? Në rast se janë kundërshtim me kushtetutën, këta tre përgjigjen dhe penalisht, se këta janë çelësi që nuk e lejojnë që të bëhet kundërligjshmëria, kundër kushtetueshmëria e të tjera me radhë. Pra, do u fshi njëherë për gjithmonë ajo që të fshihemi pas kolegialitetit. Edhe për sa i përket Këshillit të Lartë Drejtësisë të asaj kohe, ai Këshilli i Lartë i Drejtësisë i asaj kohe dhe ajo mas që u muar për atë Irena Gjokën, ajo mas ishte, nuk ishte akoma, nuk ishte zbardhur vendimi për te, se po të ishte zbardhur vendimi, ajo do vinte në gjukatën e lartë e da kërkon të si që kërkuan shoqet dhe shokët e tjerë dhe u rikthyen në punë, por ata nuk e lanë që të vinte edhe që të merrte vendimin se e korrigjuan me njerë vetë, se e panë që ishte një maskarad edhe i këshiren më qaftë kotë dhe u tërhoqen nga vendimi. Pra u tërhoqen edhe e riparuan. Mirë, se s'ke erdhëm në fund. Riparohet, po. Nuk quhet konflikt interesi një gjë e tillë. Mirë. Mos kërkoni Gjilperën në kashtë për të mbrojtur një super kriminel që i ka bërë kaq shumë dëme atë dheu ton edhe shqiptarëve tanë. Po mblidheni mendjen njëherë mirë edhe çka keni bërë i ruani ndryshe, po jo me duke mbrojtur, duke bërë avokatinë e Sali Berishës, sepse nuk u duron dot populli kështu, e dëmtoni veten. Avokat Beqiri, faleminderit. Leonard, faleminderit, kështu që kisha në Studio Live.